Shteti Amerikan i Mississipit mund të përballet me një mot të ashpër pas tornadove që morën jetën 26 personave. Media raportojnë se mijëra njerëz janë zhvendosur pas tornadove që shpërthyen në Mississipi dhe Alabama fundjavën që lan pas. Presidenti Joe Biden ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme dhe ka vendosur burime federale për të ndihmuar me shpëtimin dhe reagimin në disa nga qytetet më të goditura. Në pamjet e publikuara nga mediat dhe rrjetet sociale, duke pemët që janë shkullur, kamion të përmbysur dhe linjat e energjisë të rrëzuara nga furia goditëse e tornados, i klasifikuar nga ekspertët si i dhunshëm. Personat e prekur nga fatkeqësia natyrore u shfaqën gjithashtu duke esur të trëmditur dhe trullosur përmes shkatërimeve të lëna nga tornadoja. Ndërkaq vullnetarë të shumë të mërritur nga Arkansas, Louisiana dhe Tennessee fqinj janë angazhuar në operacionin e pastrimit, por shkatërimi është aq i madh sa grupet e angazhuara në terren e kanë të vështirë nga t'ja nisin. Ekuipazhet po punojnë për të hequr pemët e thyra që kanë bllokuar dhe rrëzuar linjat e energjisë elektrike, duke lënë me mira njerëz pa energji që nga e premtja. Strukturat shtetërore kanë ngritur stacione jashtë disa prej ndërtesave të pakta që janë ende pjesërisht në këmb, ku njerëzit mund të marrin ujë dhe ushqim.